Duampiri e shkaku kryesor për shtimin e të prekurve nga sëmundja obstruktive kronike e mushkrive. Rreth 14% e shqiptarve vuajnë prej saj, kryesisht janë burra mbi 40 vjeç, por vitet e fundit mjekët vënë re rritje të rasteve dhe të gratë. Duhani, impaktin e ti në dëmtimin e rrugëve respiratore je pas konsumit të ti bas 10-15 vitesh. Faktori tjetër është ndotja ambienteve të punës. Ne kemi pas shumë metalurg, kemi pasu shumë minator, me spok se është pluri, janë lëndët kimike, është ndotja ambientit të jashtëm, karburantet të një cilësie jo të mirë, makinat e vjetra, plurat nga gërmimi. Sëmundja karakterizohet nga ngushtimi e rrugëve ajrore dhe mund të diagnostikohet përmes një testi të thjeshtë të spirometrisë. Në ditën botërore të spokut, presidenti e shoqatës së pneumologjisë Silva Bala apelon për të kontaktuar mjeku në rast se vini re këto shenja. Shenja parë është një koll, e cila fillimisht ai e ngatron me kollën e duhanit, por një koll e cila rritet në mënyrë progresive, që shoqërohet me gëlbaz e cila shtohet dhe shoqërohet dhe me ngjyrën e verdhë, atëherë kjo duhet që ato ta shqetësojë. Një duhan pirës 10 vjeçar është detyrimisht për ta bërë këtë provë respiratore. Spok mban vendin e katërt për numrin e vdekjeve, dëmton cilësinë e jetës dhe ka kosto të lartë financiare, por pneumologja Silva Bala tregon se nëse kapet në kohë, mund të shërohet plotësisht. Po u konstatua në stadin e parë dhe të dytë të tij, dhe këtu është suksesi jon i mjekësisë, është një sëmundje e cila po të ndërpritet si faktor i cili mendohet se e ka shkaktuar, ka dëmtuar rrugët e frymarrjes. Ai shërohet. Spok është shkaktar për rreth mbi 3 milion vdekje në një vit. Në mbar botën, rreth 80% e tyre ndodhin në vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.